Në term ato thjesht të njihet si sëmundja e zjarrit, por në terminologjinë mjekësore, herpes zoster është nga viruset më torturuese të pacientëve. Ky virus shkaktohet nga varicela, e ngjashëm me linë e fëmijëve dhe intensitetin më të lartë të prehapjes e kanë atën. Ata që preken nga ky virus, sidomos gjatë stinës së verës, e kanë të pamundur ta identifikojnë si sëmundje, pasi shpesh edhe bluzat e bardha kanë nevojë për kohë për të saktësuar patologjinë. Mjekët infeksionist punojnë bashkë me ata dermatolog për diagnostikimin dhe trajtimin e sëmundjes, që shfaqet me dhimbje të forta në trup, temperaturë të brendshme dhe pas disa ditësh shpërthejnë puçra në lëkurë. Dalin dy puçra në formë grupi. Me grupe janë këto dhe ndjekin trajektorin e nervit që kanë kap. Se karakteristika e këtij virusi është që kap mbaresat nervore. Dhe zakonisht kur e vizitojmë smurin, pasi shikojmë që ka për shembull në zonën këtu torakale, i themi ktheu edhe mbrapa, kthehet mbrapa dhe shikojmë dhe kolonën, se që nga kolona, nga vertebra dalin grupet e nervëve dhe virusi këtë trajektorë ndjek. Dhe shenja kryesore është dhimbja. Edhe dhimbja është sipas zonës që është lokalizuar. Mjeku dermatolog në Poliklinikën e Specialiteteve numër 2 në Tiranë, Virgjir Përmeti, tha se e faktor të jashtëm, sëmundja ka ndotjen. Kontaminimi ajrit është më i ndotur, shfaqen shik më tepër në kohën e vapës, se atëherë bie edhe imuniteti. Të paktën gjatë kësaj periudhës të verës, mund të ketë 2 ose 3 raste në javë. Ka disa mënyra të mjekimit të sëmundjes së zjarrit, nëpërmjet medikamenteve që përdoren në rrugë orale deri në injektimin e gjilpërave. Gjatë periudhës së verës, gjithë ambientet, kryesisht ambientet familjare, të jenë të aerosur, domethënë për të evituar kontaminimin me ambientin e jashtëm që është më i ngopur me këto viruse. Mjekimi zgjat mbi 5 ditë dhe gjatë kësaj kohe pacientët e rekomandohen të mos dalin nga shtëpia dhe të mos kenë kontakt të lëkurës me ujë. Në rast se tregohet pakujdesi, sëmundja përhapet në pjesë të ndryshme të trupit.